pasi ka bërë më shumë se 40 minuta në këmbë, John Hila I drejtohet banesës së tij me kosën në krah. Gjithë ata për dhi. Ashtu. Jo. Jo, bërë shpi me hangër. A ke larë të vanin të kosit? Ne kam larë. Një ati në godin kotej. Në qëshori kam mushtat vetë. Vazhdojnë punën çdo ditë? Po, po. Po të dalin punë, se në pa më punë, vishë me keni smutë. Unë jam një ardhë në to. Po një 30 vjetë, po. Po që kam ardhë. Unë kam përnu, në gjykën kam përnu, punë shtetit, në gjykën në kooperative. Mbushi 81 vjeç për punën në bujqësi nuk e kalon për asnjë moment. I moshuari deri më tani thotë se vetëm tensionin mban nën kontroll, ndërsa medikamente nuk ka konsumuar asnjëherë. Këtë kam profesion qysh në kohë, si më thonë. Një kam bënë të na punë, në qëmë kohërën për duarësh, se kam lënë babo. Mëse 5 vjeçer, për sa është netë kohë. Pre të bëj vaksinën anti-Covid dhe jep mesazhin për të rindë, që si që thot ai, janë pak neglizhent me punën. Nga në që fjallë me shku me e bënë ngurëzi, për zdi që me e ta baba. Jo me të ta bëj, që mësë me e bënë. Po ja për të mirë është, së për të keqë. Rinia që ka për thoni kryetorë kooperativë dhe tje Rinia, jo në mësë gërdhënëse. A zërë thotë e mja po heri. Mja po këta nuk e kanë mirë. Në thonë punën se kanë qefë, me shqitit dojnë. Me bënë gjonë në luksoze kanë qefë, zbanë, këtë ata pa punë zbanë. Raste si a i të mushuar i John Hila janë trajtuar disa herë jo vetëm për të evidentuar personazhe frymëzues, por edhe për të sjellë në vëmendje një realitet tjetër shqiptar, realitetin e punës së krahut që vijon të jetë prezent sidomos tek të mushuarit.